Të bodrumit e përdorën për të hyrë, e dritaren e katit të dytë disa hajdut në fshatin Sopi të Suarekës e shfrytzuan për të ikur nga shtëpia e Gjemja Sharajt, prej ku dolën me gjepa plot. 7.000 euro mi kanë marrë, që i kom pas kesh, që i kom të bugja viti që shtë të ponu ka pak, edhe stolit grauose që i ka ve, që i kom pas. Ato me vlerë të 2.000 euro. Hajdutet e halakatën vendin, kur pjestarët e familjes shkuan në kanagjegjin e vajzës së agjës në një shtëpi, në gjitur me të tyren. Ishëm këto në borë të inuran 10.30 minuta, dhe në mas 10.30 shkuam të vlavin në borë, edhe aty një ore kemi vazhdu nejen, kur jemi këto në shpi me grua me fmi, kemi pa që krejtë rëmuj shpija. Në fakt, momenti ishte gogja i përshtatshëm për hajnat. Kemi ndëgju kërgjën, se muzikë kemi pas pak atë. Me rastin, po merën hetuesit e policisë u harëkase.